Mbrëmjen e djeshme u hap ekspozita 5 Years of Generalka Weekend, qëllimi të cilës ishte të tregojnë rezultatet e Generalka Pastrim Weekend 2025, që ngërtheu në vete 55.000 vullnetar, të cilët kanë grumbulluar 645.000 kg mbeturina. Njëri nga organizatorët e Generalka Pastrim Weekend 2025, Johannes Jekëll, deklaroi se me këto aktivitete do të vazhdojnë deri në vitin 2031. For the 5th year, we are looking at historic numbers. We see here also in the background a lot of activities I will come to in a moment. Faleminderit nga vullnetarët deri tek profesionistët, nga komunat deri tek shërbimet Kryqi i Kuq, një nesër me më e mirë për vendin ton. Dua të falenderoj që ishit pjesë e Generalka Weekend për më shumë vjet, deri në 2031, deri në 40 vjetorin e datëlindjes së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe më shumë. Drejtori i Sauber Maher, Arsim Fidani, deklaroi se rezultatet nga kjo nizm janë të dukshme dhe edhe si kompani synojnë ruajtjen e mjedisit dhe arritjen e rezultateve të qëndrueshme. Vitin e kaluar në zonën e Parkut Nacional Mali Shar, për herë të parë vendosëm një sistem të rregullt grumbullimi për mbeturinat, bashkarisht me përfaqësuesit, koordinatorët e aktivitetit Generalka Weekend, arritëm të grumbullojmë një sasi mbeturinash të cilat ishin të hedhura gjithandej në perlën ose natyrën e bukur të Malit Shar dhe atë të transportojmë në deponinë rajonale të Rusinës. Rezultatet janë të dukshme, shpresojmë ne si kompani, këto iniciativa janë vërtet të lidhura ngushtë me parimet themelore të kompanisë, për ruajtjen e mjedisit jetësor dhe të arritjes së rezultateve të qëndrueshme. Kreu i komunës së Tetovës Bilal Kasami u shpreh se vetmja sfidë që mbetet tani është vëjdisimi i qytetarëve, sepse të gjithë duhet të kontribuojnë për një ambient të pastër. Duke nisur nga riorganizimi i ndërmarrjeve komunale në 2 ndërmarrje të cilat njëra ban pastrimin e hapësirave publike dhe rregullimin e gjelbërimit dhe tjetra merret me mbeturinat komunale, me shka një pjesë të madhe apo më them gati të gjithë problemit që ka të bëjë me grumbullimin dhe deponimin e mbeturinave kemi zgjidhur. Tani mbetet sfida më të mëdha që ka të bëjë me edukimin e qytetarëve që mbeturinat të hudhen aty ku e kanë vendin nëpër kontejner apo nëpër koshat e mbeturinave. Prandaj ky aksion në të cilin kanë qenë të përfshirë administrata e komunës, ndërmarrjeve për më shumë gati gjitha shkollat në kuadër të komunës Tetovës, fëmijët, nxënësit e këtyre shkollave për t'i mësuar se një ambient i pastër nuk është diçka e dhënë nga Zoti, nga Perëndia, por është diçka për të cilën duhet të kontribuojmë të gjithë bashkërisht. Ekspozita do të udhtojë deri në nëntor të vitit 2025 deri tek të gjitha selit e BE-s në Maqedoninë e Veriut për të afruar Generalka Pastrim Weekend 2025 deri tek të rinjt.